Në nisje të vitit të ri shkollor, të gjitha institucionet arsimore në kryeqytet janë dezinfektuar sipas udhëzimeve të OBSH-s, tha kryebashkiaku Erjon Veliaj gjatë inspektimit në shkollën nënvjeçare Misto Mame në Njësinë 8. Kjo është një shkollë e vjetër, një shkollë që në 2008 ka pas atë rikonstruksion të jashtëzakonshëm. E theksoj këtë se dy administrata kanë bërë shkolla, administrata e Diramës dhe kjo administrata jonë, se për tjerët e dim që mishës bëjnë asë shkollë, por nuk lënë asë të punosh. Që që në këtë sens vjen mirë që dhe shkollat e reja po hapen, por dhe shkollat e ndërtuara më përpara po rikonstruktohen dhe të gjitha procedurat e higjienës po zbatohen. Kryebashkiaku kishte edhe një apel për prindërit që ditën e hënë të mos përdorin automjetin për të çuar fëmijët në shkollë, por të ecin bashkë me ta për të shmangur krijimin e trafikut. Ato 200-300 metra, këshilla për gjithë prindërit është merrni përdore, bëni pak muhabet, lecojni pak emocionet, ndihmojeni se disa do vinë me lule, kanë dhe çantën, po jo me makinë. Nga ditë e hënë, do të hyjë në fuqi edhe udhëzimi kryetarit të bashkisë së Tiranës, që përcakton se mjetet e furnizimit të dyqaneve dhe marketeve nuk mund të qarkullojnë nga ora 7 deri në orën 9 të mëngjesit.